Erozioni detar në zonën e Kunës në Shëngjin është një problem mjaftëshëdhësues që kërkon ndërhyrje të menjëhershme për të shpëtuar këtë perlë të bregdetit shqiptar. Kështu shprehet Besiona Simoni, specialiste menaxhimit në administratën e zonave të mbrojtura në Lezhë, e cila reagoi pas lajmit të publikuar pak ditë më parë në televizionin Rozafa. Sipas saj, ky institucion nuk ka asnjë instrument për të ndërhyrë, ndaj bashkohen apelit qytetar duke kërkuar zgjidhje nga qeveria. Erozioni detar paraqet një situatë emergjence për sa i përket brigjeve të bregdetit shqiptar. Sigurisht sezoni i dimrit është një ndër sezonet më të vështira që ne kemi sepse duket që deti gjithmonë më shumë po përparon dhe po zë mijëra kilometra katror të bregdetit. Këtu faktorët, sigurisht faktorët klimaterik apo stuhit detare bëjnë që sjellin këto fenomen. Problemin e kemi bërë evident në instanca shtetërore, kështu që shpresojmë që të merren sa më shpejt masa për mbrojtjen e kësaj perle të Shëngjinit. Erozioni detar në Kunë ka marrë për masa të frikshme gjatë viteve të fundit dhe sipas për llogaritjeve deti ka depërtuar drejt tokës me rreth 30 metra, duke rrezikuar seriozisht ekzistencën e kësaj zone.